Në prag të ditës botërore të shëndetësisë, cila shënohet të dielën me 7 prill në ambientet e qeverisë së Kosovës, sot mbahet një konferencë me temën Mbrojtja e drejtës për të pasur qasje në shërbimet cilësore shëndetësore dhe fuqizimi i individëve për të realizuar të drejtat e tyre në fushën e shëndetësisë pa diskriminim. E këtë do ta bëjnë zyra për qeverisje të mirë si dhe organizata për Action for Health, e që i kemi të pranishëm këtu në Zaqeti Rukovci, ndërmjet Faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Po ashtu edhe drejtorin e zyrës për qeverisje të mirë, Habet Hajredini, nderuam faleminderit për kohën. Mirëse. Sonja Nizaçete, çfarë është qëllimi i kësaj konference? Pse po mbahet kjo pikërisht sot? Qëllimi i kësaj konference, e cila mbahet sot, do të thonë në kuadër të ditës botërore të shëndetësisë, është të nxisë vendisimin për mbrojtje shëndetësore, për mbrojtje cilësore shëndetësore dhe kujdes shëndetësor. Iniciativën për mbajtjen e kësaj konference në bashkëpunim me zyrën për qeverisje të mirë të zyrës së kryeministrit ka iniciuar organizata jon Action for Health. Pra dhe zyra për qeverisje të mirë është e përfshirë në këtë, ku është ideja, ku është qëllimi i këtë kësaj konferenci? Po, në fakt, sot do të organizohet një konference për bashkët dhe gjatë ditës e sot do të ketë panelet shumë të rëndësishëm të nivellit më të lartë, do të përfshi Ministrinë e Shëndetësisë, Institucionin e Avokatit, Poplit dhe organizata që punojnë në fushë veprime të ndryshëm. Ne sot e trajtojmë një temë tepër të rëndësishëm, ka të bëjë me të drejtën e shëndetit që është një drejtë, do të thonë primare, kruciale, tepër e rëndësishëm, por në kontekst të diskriminimit. Se sa ofrohen, do të thotë, shërbime cilësore, si ofrohen ato, kush janë grupet më të ndjeshme, si rrezikohen, do të thotë, do jetë një gamë shumë e madhe e diskutimit, po tjetër kohë janë edhe institucionet që do kenë përgjegjësi për të marrë veprime në realizim të drejtave të tona. Natyrisht në kontekst të ditës ndërkombëtare ne edhe përpiqem që të ngrisim vedijen, të rrisim komunikimin, rëndësinë. Ideja është që shëndetin mos ta shohim vetëm në aspektin e Ministrisë së Shëndetësisë, po ta shohim në një gamë më të gjerë, sepse nëse kemi do të thotë një edukim, një arsimim të mirëfillt, një ambient të duhur, të mirë dhe shumë specifik atje, atëherë kemi edhe një shëndet më të mirë. Kështu që kanë më trajtuar tema tepër të rëndësishëm. Gjithë në kohë dhe kanë me dalë konkluzion e rekomandime se që farma të tje duhet punojnë dhe të digastirët ministrorë që të kemi më të vërtet një shëndet të duhur të mirë, po që ka të bëj me respektimin e të drejtave tona, kështu Kushtetutës e Republikës, legislacionin të fuqi, po dhe konventave të ndryshme ndërkombëtare që adresojnë këtë çështje. Cilat janë temat që prekin konkretisht në këtë konferencë? Në këtë konferencë, e cila është me motën shëndeti im, drejta ime, është fuqizimi i individit për të arritur, domethënë, një kujdes sa më cilësor, shëndetësor, në kuadrë të arriturave të gjithëmbarshme të shëndetësisë. Është, domethënë, në këtë kohë kur ka sfida të ndryshme, si ato gjeografike, mandej financiare e të tjerë, kjo është një temë e cila me të vërtet meriton të ngritet në këtë nivel i cili besojmë që do t'i adresoj shumë mesazhe dhe shumë rekomandime se si të arrihet një shërbim sa më cilësor, një qasje më e drejtë në shërbime shëndetësore për të gjithë padallim. Kush është më i diskriminuar? Po, para se që do të thotë në konferencë, në pjesën e parë do të adresohet, do të thotë zëvendës ministri i arsimit, kemi deputet parlamentit të Republikës së Kosovës nga komisionet përkatëse, kemi institucionin avokatit poplit, pastaj hym në tema specifike, do të thotë... Pra janë gjitha kategorit, ata politik bërësit, për këtë qështë? Po, në fillimisht do të diskutojmë për institucionet përgjese, për veprimet që kanë marrë dhe duhet mi marrë. Më pas do të trajtojmë problematika që ka të bëjmë me komunitetin rom, personat me aftësit kufizuar, një teme veçantë ka më trajtu për shëndetin mendor, është një dukuri, që e keqë që ka të bëjmë me vetëvrasët, se si kemi ju qasë për andalimit të kësaj dukuri, dhe më tonë, trajtojnë njërë specifike temat e grupeve më të ndjeshë, më të rezikume, kër flasim të shëndetin mendor dhe të shëndetin e përgjësi. Kush janë njerëzit ose kategorit që janë më të diskriminuar në aspektet e shërbimeve shëndetësore? Po, do të thotë, normal që kemi të dhëna statistika, ato mund t'i hasim edhe në debatet të ndryshme, po dhe në mediumet të ndryshme, e përmena në fillim, do të thotë, kemi personat me aftësi të kufizuar, janë grupi më i rrezikum, më i ndjeshëm në aspektin
e marrjes së shërbimeve cilësore, në mungesë të ofrimit të shërbimeve cilësore nga institucionet përkatëse, normal që i diskriminojnë. E mora edhe shambullit më tonë para emisionit, kur flasë për personat që nuk dëgjojnë, nëse ne nuk i ofrojmë shërbime në përmjet interpreteve të gjuhës së shenjave, më tonë një diagnozë mund tjetë jo e duhur, dhe të thotë. Apo të specifika tjera, flasë të komunitetit, dhe të thotë Romë, mund të ketë elemente që në basë të ngjyrës, dhe më tonë racës, të ketë problemet të tila, ka pas, dhe të thotë, ankesa në platformën përmbajtën nga diskriminimi që në para që do të thotë i në raportu raste dhe më thonë të tila, si dhe specifika tjera, kur flasim për shëndetin mendor, ka të bëj me personat me dëmtime dhe të intelektuale që duhet punohet shumë me ta, edhe për të ofru shërbime dhe më thonë cilësore, qoftë të shëndetësore, sociale, edukative. Të thejmë dëmtime intelektuale, që ka në kuptonë kjo, qëfar lojtë dëmtime me pasë kjo? Po, kështë të quajmë me dëmtime intelektuale, dhe më thonë sepse personat me afsi të kofizuar ka lojtë të ndryshme, më thonë mund të ketë vonesa, dhe të thotë intelektuale, shkacit e tyre nuk mund të jenë, më thonë. Këtë kategorin, këtë fushve prim hynë, të shëndeti mendor, po e përmendit, më thonë, aspektin e vetëvrasjeve, duhet të funkcionoj halka zingjirore, institucionale që ofronë shërbime. Nëse dikush ka tentu me po vetëvrasje, atëre duhet institucionat përkatëse, jo vetëm në cilësit të ofrimit shërbimit shëndetësor, po dhe të aspektit edukativ, social, pedagogik, po dhe të ngritës e vedijës në rrathin ku jetojmë dhe veprojmë se si do të komunikojmë dhe si të qasemi. Edhe kjo është një për elementeve kyqe, edhe aje ka të bëjmë me shëndetin, do të nëse veç ka më konë një mirësie dhe një komunikim edhe një respektimi drejtës se cilit nga ne, ndikon edhe në shëndetin tonë, në aspektin e stresit dhe të specifikave tjera. Nga syri i organizatave jo qeveritare, si shrihet kjo qasja diskriminuese ndaj këtyre kategorive që i përmendi, zotë Heretini? Ne, esencë, dhe më thonë, motoja edhe qëllimi kësaj konferenci është fuqizimi i individit për të realizuar në masë sa ma të duhur të drejtat e veta. Në më thonë, ne duhet të përkrahim individin që ajta ngrish zonin dhe ne jemi të gjitha aty, nga të gjitha sferat, dhe më thonë, për të arritur një bashkëpunim të ndërsjell që të fuqizojmë individin që ajti adresoj ankesat e veta ose parregullësit të cilat hasën gjatë realizimit të shërbimeve shëndetësore. Korniza legislative ekziston dhe ne vetëm duhemi të shkojmë në drejtim të asaj që ajo të realizohet. A i dim ne qytetarët, pacientët, të drejta tona? Sa jemi të njëftum me këto të drejta? Pikrisht... Duhet më aun ku nëse nuk pas në qasje? Ju e ngritet një temë shumë të rëndësishme. Këtu ka edhe dalime, do me thonë, në mes të individve, disa nga individet jetojnë në zona rurale, kurse disa të tjerë janë në zona urbane, dhe ata kanë qasje ma të drejt për drejt në realizimin e shërbimeve shëndetësore. Këtu haset edhe një loj diskriminimi, sepse personalisht, personat të cilët jetojnë në zona rurale, kudo qofta, jo vetëm në Kosovë, e kanë ma të vështirë, ndoshta vetë diskriminohen në atë kuptim, sepse nuk ankohen fjalla vjen në shërbimin shëndetësor, e cili mund të realizohet vetëm në atë zonë ku a i gjindet, sepse prap mendon, se prap do të shkoj prap të i njëti person, dhe a i ndoshta mund të i hakmirët. E në këtë drejtim, ne duhet të fuqizojmë individin që a i të ditë adresoj ato pengesa dhe të i realizohet të drejtat e veta. Qytetarët kanë njoftu institucionet për diskriminim të tillë? Ndoshta nuk mund të ketë raste shumë të shpeshta, po ka, po mendoj edhe ajo doja që ndërlidhem me Ministria e Shëndetësisë, është një digaster shumë më kompetent, kotë fundit ka bën një dinamik më të madhe të ngritjes e kapaciteteve të profesionisteve shëndetësorë. Gjithë në kohë për të kuptu edhe për të respektu ato parimet që kanë bëjnë me drejtat e pacienteve, po dhe me fushatat e ndryshme, dhe më thënë, ndërgjësuse. Duam dërlidhe me këtë, ato nuk janë të mjaftushme, duhet të ketë një gjithë përfshirje të angazhimeve tona për ngritjet e vedijes, të komunikimit dhe të informimit. Pse për e them këtë, ne duhet kemi shtrirë gjithandej në komunat e Republikës, sa më shumë të informojnë, më thënë, qytetarët për drejtat, ose nëse ka një risi në ofrimin e shërbimeve, në risi në ndonje legislacion, vesh për marë si shambull,
vitin 2022, edhe ne kur kemi pas vitin për personat me acid kufizum, në tonë në disa nga qendrat e mjekësisë familjare, ekranet e mëdha kemi pas për t'i informu qytetarët në përmjet interpretimit të gjuhës së shenjave. Do të thonë një lloj shërbimi që ata për me identifiku nevojat e tyre në hyrje. Këtë shërbim, për shembull, e kanë qendrat e mjekësive familjare, se në i shërbim tjetër, që me ju drejtu në gjuhën që ata e kuptojnë. Po, e thashtë, të më të një është pilotu në disa nga qendrat e mjekësive familjare, do të duhet rritët gama ma e madhe, po në unë veshë e prej ka një fush veprim tjetër, po kërë flasim për personat me aftësitë kufizume që është grupi më ndjeshëm, ato nështë ka nevojë dhe për, si themi, barna shumë ma të rëndësishme, jetike, shëndetësore ty në mi siguru, në listën, në barna që hynë gjitha ato detaje, pas taj të shkojmë tek komponenta tjetër. Ka shumë sfida që duhet zbashku mi adresu, po të jetën kohë dhe mi informu qytetarin në mënyrë paralele, përshdorisi nga ana institucionëve, qoftë në legislacion, po edhe në ofrimin e shërbimeve të reja që e japim. Sidomos një nga temat që kemi me trajtu, ka të bëjmë aspektin digital. E dim ne që kjo komponent në së cilën fush të thotë tani është... Do të digitalizu se cila... Po, dhe është një nga temat që kemi me diskutu sa më shumë që shërbimet kanë me shku nga komponenta e digitalizimit, ka më konë shumë ma letë. Për shumë dhe kemi këto terminët mjekësore, do thotë, apo mjekon se cili qytetarë të identifikoj, edhe kjo po shkon po rritët gama e progresit në aspektin digital. Edhe kjo është një nga fokuset tona që sot do të kemi me trajtu dhe me diskutu. Ju pyta, Zonja Zaxhete, se sa jemi na, si qytetarët, njëftum? Dhe a qka duhet me u bo me unë njëftum e të drejta tona shëndetësore? Pikërisht e keni ngrit një që është shumë të rëndësishme, do të bëhet një informim ma i duhur, një monitorim, ma ndej një bashkëpunim ndërsjellë, në pikërisht presim në këtë konferencë ide dhe njohuri të cilët do t'i prezentojnë ekspertët të ndryshme, të fushave të ndryshme, të sektoreve të ndryshme, edhe rekomandime cilësore se si të vazhdojmë matutje në ngritjen dhe arsimimin e populatës për realizimin e të drejtave edhe kujdesit shëndetësor. Nuk është vetëm shkuarja të mjeku dhe realizimi një vizite të themi kujdes i duhur shëndetësora, i duhet të marë rekomandimit e duhura, duhet të ketë mjeku një durim të madhë për mi të regu qasje shumë humane dhe kretë kjo në frymen e të drejtave të njëriut edhe të dignitetit njërzor. Qka nëse një mjek nuk më jep mu shërbime shëndetësore për farsisht prej rrethanave, ngjyres, etnis, apo kategorisë kushtetuese, jam me personat aftësitë kufizume, qëka duhet me bo o njësit? Në fakt, janë ato instancat përgjese përmenë dhe më thonë në sektorit, më thonë janë komisionet disciplinore, inspektoriatet e ndryshme që merë dhe më thonë me këtë. Do duhet do të me publiku rastin, do duhet me komuniku, duhet edhe me adresu të instancat përgjese. Kemi edhe institucionin avokatit poptit, cili ka me qenë nësot prezent, ata bëjnë shumë rekomandime për institucionat përgjese, sëpse ata dhe ndimojnë pastaj qytetarë për mingritë, më thamë, to ankesat, pa ditë dhe specifika tjera. Po gjithësësi, përmrena, se cilit institucion shëndetësor, janë inspektoriatët, janë komisionet që merën dhe verifikojnë gjithë këto problematika, dhe se i hasëm kuptimin e diskriminimit. E qënë se ju kam organizatë shëqit civile qeverisi, ashtë të me thanë, sa përbën qeveria institucionet përkatëse në këtëfar fryme? Është edhe obligim yni i shëshrisë civile që të njoftoj shtetin, të me thonë, për rregullësit. Në këtë mënyrë ndihmojmë shtetit edhe ndihmojmë vetës, ndihmojmë individit, ndihmojmë shëndetit. Shëndeti është gurthemeli të gjitha arriturave. E ku janë rregullësit e kësaj problematike? Po, ka rregullësi të cilat mund të tejkalohen. Është stigmatizimi një ndër rregullësit, stigmatizimi ndaj smundjeve të ndryshme, sikurse përmendej edhe zoti Habiti, smundjeve mendore, ndaj aftësisë kufizume, mandej pjesëtarë të komunitetit duhet të ndihmohet atyre që të përkthejnë drejt atë që ka hallë pacienti. Do më thonë disa nga sfidat të cilat me dëvërtet mund të i kalohen. Ekziston korniza ligjore, ekzistojnë njohurit, po të cilat duhet edhe ma tepër të zhvillohen.
Çka është duke bë qeveria për me i eliminu këtu parregullsinë në këtë aspekt? Fakt të ne, çfarë kemi bërë gjatë vitit që lam dhe tani çfarë po punojmë maturisht, politikat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrive përkatëse kanë strategji sektoriale, ne po punojmë në ngritjen e kapaciteteve të zyrtarëve përgjegjës, kemi një kornis për mbrojtje nga diskriminimi, kemi 42 indikatorë, edhe prej 42 indikatorëve antidiskriminim përkojnë shumë sektorin e shëndetësisë. Do të thotë vitin që lam, kemi ngrit kapacitetet në nivel lokal të mbi 72, do të thonë zyrtarëve, shërbisë dhe civil, që janë profesionistë, që janë përgjegjës për të punuar, për të marrë, do të thonë, këto veprime, por kjo në kusht e mjaftueshme, do të thonë, gamën e ngritjes së kapaciteteve, po vazhdojmë edhe këtë vit, në mënyrë që të jemi shumë më efikas edhe me reagu, po të jetën kohë dhe me drejtu, si themi, çështjet ka instanca që janë përgjegjës edhe me marrë veprime konkrete. Për fond, zonë saqete, rekomandimet do t'i delegohen të gjitha institucioneve? Po, të gjitha institucioneve, të gjithë sektorve të involvuar në këtë. Sot, kush mund, a mund të marrim pjesë edhe kategoritë të cilët mund të ofrojnë që kam pas gjatë eksperiencave ty në lloj diskriminimi? Sigurisht, na presim një huri të cilat do t'i ndajmë mandej edhe do të bashkëpunojmë në drejtim të zhvillimit edhe të adresimit të gjitha çështjeve që kanë të bëjnë me shëndetin dhe promovimin e shëndetit si drejtë njësore. E është edhe drejt, se po du me pytë me qenë se jemi të shtetë shëndetësisë, sigurime shëndetësorë, a është edhe kjo qasje minuse për njerëzit? Sigurisht, qashtja e sigurimi shëndetësorë nuk do të mbetet vetëm një qashtje cila mbetet në vitrin ose në letër, ajo do të realizohet në praktik, ashtu edhe qytetarit do të dihet i barabartë në këtë shëqëri. Si që zyre qeverisë së mirë, sa keni ngritë zërin për sigurime shëndetësorë, sa është e duhur dhe e nevojshme? Normal që është pajtona është një drejtë, dhe më thëmë, kruciale, rëndësishme, së cilit qytetarë. I di që qeveria ka shumë prioritet këtë, edhe ministria, dhe më thëmë, aktualeve që është duke punu për të finalizu, ka të bëjmë me kostën e madhe, dhe më thëmë, bugjetore, po kjo është prioritet dhe obligim për qytetarë tanë. Dhe në falemderit shumë për kohën dhe ju shkot në barë këtë konferencë. Falemderit shumë. Ju falemderit. Shikojse ndërora kaq patëm në këtë intervistë të analizojmë së bashku me Nezaqeti Rukovcin nga organizata Action for Health, si dhe Habit Hajredinin, drejtor i zyres për qeverisje të mirë në kuadër të qeverisë së Kosovës, të cilët do të organizojnë bashkarisht një konferencë mbi mbrojtjen e të drejtës për qasje në shërbime cilësore shëndetësore në kuadër të ditës ndërkombëtare apo botërore të shëndetësisë. Mirupafshim.